Sot është e enjte. Java e katërt e kreshmëve, cikli B liturgjik. Momenti i shenjt. Lutja e përditshme. Mendoj një moment për praninë e hyjit rreth meje dhe në mua. Krijuesi i gjithësisë, diellit dhe hënës, tokës, të çdo molekule dhe atomi, i gjitha gjërave që ekzistojnë, që janë. Hyji është në çdo rrahje të zemrës sime. Ai është në mua tani. O Zot, më ke krijuar që të jetoj në liri. Shpesh herë, lehtë e pranoj dhe e marë këtë dhurat. Më frymëzo që të jetoj në lirinë që e ke parashikuar për mua, me një zemër të pangarkuar dhe me një besim të plot në ty. Në praninë e krijuesit që më dha, me sinqeritet i vështroj për jetimet e ditës së kaluar. Ngritjet në maja, e rënjët në funde, si dhe në rutinën, atë klimën mesatare të së përditshmes. A mundem ta shoh ku ka qenë hyji i pranishëm në të gjitha këto? Fjala e hyjit na vjen në përshkrimin shenjt. Shpirti i shenjt e ndriçoft mendjen dhe zemrën time, që të përgjigjem në porosin e ungjillit, që t'i dua të afërmit e mi si vetë vetën, dhe që të kujdesem për vëllezrit dhe motrat në Krishtin. Nga Ungjilli i Shenjt sipas Gjonit, kapitulli i 5, rreshtat 31 deri 47. Nëse unë vet i bëj dëshmi vetvetes, dëshmia ime nuk është e vërtetë. Është një tjetër që bën dëshmi për mua dhe unë e di. Dëshmia të cilën ai e bën për mua është e vërtetë. Ju dërgua disa njerëz te Gjoni, dhe Gjoni e dëshmoj të vërtetën. Unë nuk kam nevoj për dëshmi të njeriut, por u apërmend këtë që ju të shëlboheni. Gjoni ishte dritës që digjej e ndriçonte, por juve ju pëlqeu të knaqeni në ato dritë vetëm për një qast. Por unë e kam një dëshmi më të madhe se atë të Gjonit. Vepra që ati mi besoj për t'i kryer, pikërisht këto që unë kryej, dëshmojnë për mua se më dërgoj ati. Edhe ai që më dërgoj, ati, vet ai dëshmon për mua. Ju kur se dëgjuat zërin e ti, kur se pat fityrën e ti, as fjala e ti nuk banon në ju, sepse nuk i besoni ati që ai e dërgoj. Ju i shqyrtoni shkrimet sepse mendoni me anë të tyre të keni jetën e pasosur,
edhe ato, pra, dëshmojnë për mua. E ju, prap se prap, nuk doni të vini tek unë që ta keni jetën. Nuk kërkoj lavdi prej njerëzve, po ju njoha deri në palc. Nuk e keni në vetvete dashurin e hyjit. Unë erdha në emër të atit tim, e ju nuk më pranoni. Po erdhin do një tjetër në emër të vet, atë do ta pranoni. Po si mund të besoni ju? Ju që kërkoni lavdi prej njëri tjetrit, e nuk e kërkoni lavdin që vjen prej një hyji të vetëm? Mos t'ju shkoj në mend se do t'ju padis tek ati. Paditës i juaj është Mojsiu, në të cilin shpresoni. Për të vërtet, po t'i besonit Mojsiut, do të më besonit edhe mua, sepse ai për mua shkroi. Por nëse nuk u besoni shkrimeve të ti, si do t'u besoni fjalëve të mia? Nëse unë vetë i bëj dëshmi vetë vetës, dëshmia ime nuk është e vërtet. Nëse ka diçka që kemi mësuar shumë gjatë vitit të kaluar, është çështja për të vënë në dyshim lajmet e rreme, ashtu të themi. Neve vazhdimisht na bëhet me dije ti kontrollojmë burimet tona, veçanërisht nëse ato vijnë prej medjave sociale, ose synojnë një bot kuptim të caktuar. Si e dallon se çfarë është e vërtet në ato që sheh dhe dëgjon çdo ditë? Ndalu një moment për të marrë parasysh informacionin që e ke parë dhe dëgjuar tashmë sot. Në këtë lexim nga Ungjilli i Gjonit, janë autoritetet që pretendojnë se po kërkojnë të vërtetën se kush është Jezusi. Koha e kreshmëve ende na fton në këtë rrugtim zbulimi. A kam kohë për ta bërë vetë pyetjen? A u kthehem burimeve të fesime, shkrimeve të shenjta, liturgjisë, për të zbuluar Jezusin e vërtet? A e përjetoj Zotin e ngjallur në botën për rreth meje? Kur ta dëgjoj përsëri leximin, reflektoj për dyshimet dhe idejt e mia të gabuara. Ai hap syt për praninë e Zotit në botë. A e lejoj vetën të drejtohem nga një dëshmitar i vërtet se kush është Jezusi?
Nga Ungjilli i Shenjtë sipas Gjonit, kapitulli i 5, rreshtat 31 deri 47. Nëse unë vet i bëj dëshmi vetvetes, dëshmia ime nuk është e vërtetë. Është një tjetër që bën dëshmi për mua dhe unë e di. Dëshmia të cilën ai e bën për mua është e vërtetë. Ju dërgua disa njerëz te Gjoni, dhe Gjoni e dëshmoi të vërtetën. Unë nuk kam nevojë për dëshmi të njerëzit, por u a përmend këtë që ju të shëlboheni. Gjoni ishte dritës që digje e ndriçonte, por juve ju pëlqeu të kënaqeni në atë dritë vetëm për një qast. Por unë e kam një dëshmi më të madhe së atë të Gjonit. Vepra që ati mi besoj për t'i kryer, pikërisht këto që unë kryej, dëshmojnë për mua se më dërgoj ati. Edhe ai që më dërgoj ati, vet ai dëshmon për mua. Ju kur se dëgjuat zërin e ti, kur se pat fityrën e ti, as fjala e ti nuk banon në ju, sepse nuk i besoni ati që ai e dërgoj. Ju i shqyrtoni shkrimet sepse mendoni me anë të tyre të keni jetën e pasosur. Edhe ato, pra, dëshmojnë për mua. E ju, prap se prap, nuk doni të vini tek unë që ta keni jetën. Nuk kërkoj lavdi prej njerëzve, po ju njoha deri në palc. Nuk e keni në vetvete dashurin e hyjit. Unë erdha në emër të atit tim, e ju nuk më pranoni. Po erdhi ndonjë tjetër në emër të vet, atë do ta pranoni. Po si mund të besoni ju? Ju që kërkoni lavdi prej njëri tjetrit, e nuk e kërkoni lavdin që vjen prej një hyji të vetëm? Mos t'ju shkoj në mend se do t'ju padis tek ati. Paditës i juaj është Mojsiu, në të cilin shpresoni. Për të vërtet, po t'i besonit Mojsiut, do të më besonit edhe mua, sepse ai për mua shkroi. Por nëse nuk u besoni shkrimeve të ti, si do t'u besoni fjalëve të mia? Jezusi nuk i ka dhënë te për rëndësi duartrokitjes njerëzore. A mos jam duke kërkuar te për aprovimin e të tjerve, duke haruar ku qëndrojnë vlerat e vërteta? Në një moment lutjeje, i kërkoj Zotit hirin të mund të bëj dallimin që më duhet sot.
Të falënderoj, o Zot, për çdo nxitje që më dhurove gjatë këtij meditimi mbi tekstin e shkrimit të shenjtë. Kishat tona mbështeten në strukturë, në teologji, liturgji dhe organizim njerëzor. Jezusi gjithë këto e vendos në një perspektivë të gjerë, duke na përkujtuar nevojën tonë që të vim tek Ai dhe ta kërkojmë jetën. Kur e bëjmë këtë, atëherë edhe struktura tona do ta fitojnë kuptimin e mirë fillt. Ati ynë që je në qiell, u shenjtrofte emri yt, artë mbretria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë, bukën tonë të përditshme na i jepsat, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Lavdiatit, e birit, e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen.